televizioni pendimi, sjelim metami. Të dashur miq, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të misionit të Oqeanit i Turisë dhe siç e dini, në këtë pjesë kemi trajtimin e pyetjeve që i keni dërguar dhe mund të dërgoni në vazhdimsi. Adresimet i gjeni këtu të shënuara poshtë ekranit, kështu që ju mirpresim me mesazhet dhe telefonata. E për juve që na ndiqni nëpërmjet radios, ne do ju rikujtoj 0044445699903 është numri i telefonit, ju zënimi Skype-it Radio Pendimi dhe numri Viberit +33 45 471 848. Këto për mesazhet dhe telefonata, ndërkaq vetëm mesazhet mund t'i dërgoni edhe në rubrikën dërgo mesazh në web faqen e aplikacionit dhe po ashtu në Facebook dhe e hapur është edhe linja për dërguar komente në Facebook në live stream. Linjat janë të hapura, ju mirëpresim me mesazhet dhe telefonata. Dhe regjia më vonë me dije që kemi një telefonat të parën, tani inkuadrojmë dhe shkojmë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se erdhët motor. Mirë se ju gjej, ju përgëzoj juve për emisionin. Faleminderit. Edhe Hoxhën e nderuar e përgëzoj për ligjëratën shumë dobiprurse. Pyetja ime është pak nëse mundet më na sqaru për duha namazin Hoxha, se unë kam fal rregullisht, po gjysmëore pasi ka lind dielli. A duhet 30 minuta apo 45 minuta me prit pasi lind dielli për ta falur duha namazin? Edhe pak për rëndësinë e kësaj namazit. Po. Ju faleminderit shumë, selam aleikum. Më nderoj, aleikum selam, çdo të mirë. Dhe, po, nuk kemi telefonata tjera, mund të vazhdoj me pyetjen. Wa alaikum assalam wa rahmetullah, sa i përket namazit duhas, po është transmetu në porosit pejgamberit, alaihi salatu wassalam, dhe koha e namazit duhas, përmendin dietarët, është koha kur lejohet më falë bajrami, namazit bajrami. Më prej pasi si jetë lindë djeli edhe të ngritët, sa një shtizë prej lindjes, e deri para zeninit, deri para se me hyjë drejka. U përmend, a është 25 minuta, 34 minuta, do më thonë, kjo kështu varion koha tek dietarët, disa kanë thonë që 25 minuta, disa deri në 40 minuta e qënë, po kryesore nëse presmi 40 minuta nuk është problem, sidomos nëse kemi kohë. Po nëse nuk kemi kohë ma vonë me e falë, si të kalojnë 20 minuta, 25 minuta, edhe e vrim që dillive që është ngritë pe pozitës ku lindë, atëherë, nuk prish pun me e fal këtë namaz. Ndërsa vlera e ti, është transmitu në hadith pejgamberit, alehi salatu vësselam, që besim, thot pejgamberi alehi salatu vësselam, besimtari për çdo nyje të trupit të ti, dohet me dhonë sadok, ose i takon me dhonë sadok. Në nyje të trupit janë shumëta. Mirë po thot, gjitha këtu i mbulan namazit duhas. Që i bjen se, përveç që është shpërblem të ka Allah Azhujan, është namaz na file, është namaz me vlerë, edhe i ka rekomandu disa shokëve dhe të pejgamberi, alehi salatu selam me e falë, normal që është edhe një kompenzim për gjithat shëndet që për në jebë, Allah Azhujan neve për çdo ditë, po i levizim duart, po i levizim gishtat, kam trupin, me gjitha ato nynjët që janë në trup, pa pos asni problem, as pa pos nevoj me i qute në i mjeshtër ose me vendos vajrat të ndryshme, elhamdulillah për ata, i themi Allahot elhamdulillah për shëndetin, që po e na jep për çdo ditë, për mes namazit të duhas, i cili i ka dy rekate, mas paku, pasaj mund më fol 4, 6, 8. Po, vazhdojmë tutje, pyetje tjera, vetë se kanë arritur, dërga që do ashtë në me që do qëndrojmë së bashko dhe për pak minuta, jeni të mirë pritur për mesajët dhe telefonata. Të selam aleikum, hoqë ndërruar, kam një pyetje, jam një motër nga Holanda, unë haqjin e kam kry para 30 viteve, elhamdulillah, tash jam interesuam për burrin. A i ka ndruar jetë, a kishë mujtë unë me ja kry haqjin burrit? Wa aleikum, salam, rahmetullah, isha Allah haqjit pranun. Edhe për edhim la që Allahu e ka bo obligim haqjin njëherë njëtë. Kështë që për tyje është kry obligimi haqjit. Për me kry për burrin, obligim nuk e ki. As kërkush nuk e ka obligim me kry për dikën tjetër. Vetëm nëse në një person s'ka mundësi fizike ose para se me vdek e len testamento dhe i len mjete pare dhe më thonë qashtë sa mundot më ukry haqji edhe ja len dikujt porosi e pranën porosin atër këtë du të mja kry për ndryshë kërkush nuk e ka obligim me kry për kërkon po nëse e kryn, a normal që ka është problem të madhë sepse ka ardhë në transmitim që pejgamberi alehi salatu selam e ka dëgju një person në haqjin lamtomires të e bon jetë haqin, mirë po e ka përmend një emën të një personit që ditëshëm. Dhe ka thonë, lebejk Allahume anë shobrme. O Allah të përgjigjem ty me haq
për shëbrëme. Nga kush është shëbrëme? Thot shëbrëme është vëllai jam ka vdekë. A ke po thot haxhin për veti ti? Tha ju. Banë një herë për veti, tani e banë për shëbrëmen. Që i vjen se haxhin me kry për dikant tjetër, ka lejes në shëriat absolutisht, për kundrazi ka shpërblem për gjallën që e kryn, mirë po ka shpërblem, inshallah i mërin shpërblimi edhe për të vdekurin që bëhat, që bëhat njët. Që i bjen se pa problem nëse i ke mundësit, financiare, obligim nuk e ke, mirë po pun e mirë, pun e madhe, konsiderohet edhe një nderi madhë që i bëhat të vdekurve, sepse ata nuk kanë mundësi me kry pun të mira, edhe është një prej punve që kemi argumente se i shkën të vdekurit edhe mas vdekjes. Kështu që është një nere madhe që e ban burit në këtë rast, e inshallah Allahu ta mundëson haxhin, ta letëson edhe e ban haxht pranum. Amin. Një pyetje thëtë qysh me mujt me thy një vajzë që nuk donë mu martu me një djalë, por donë mu martu me një vajzë. Vajza nuk ka qenë kështu, ka ndryshu para një viti, jemi shumë me rakë në që ka bërë, për shumë agji. Nuk ka qenë vajza në këtë gjendje. Vajza është 21 vjeçare. Këto janë problemet të cilat potentojnë me ngolmë edhe në formë detyruese me i fund shoqërinë tonë fatkeqësisht. Edhe këtu veç do të thonë këtu janë frytet e kalbura dhe të mykura të këtyne fushatave dhe këtyne tentativa që me e fut këtë praktikë tepër të shëmtuar në shoqëritë në përgjithësi e në veçantë në shoqëritë islame. Andaj problemi që një person qoftë mashkull qoftë femër çorientohet sa i përket përzgjedhjes së bashkëshortit, të më thonë, kur femra e hum ndjenjen për moshkullin, ose moshkulli e hum ndjenjen për femër, shkoqet janë të ndryshme, një për ty në mundet me qenë edhe sehri. E kanë përmend ato që mirën më tepër me trajtimin e personave të prejkun nga sehri, e kanë përmend që mundet me qenë një prej formave dhe sehri. Ma dje mundet me qenë që edhe gjenet, të cilët kanë gjeni edhe martohen, mundet me qenë që edhe gjenet kanë kësi orientime. Do bëhon gjini moshkull ka ndjenja ndaj moshkullit edhe gjini femër ka ndjenja ndaj gjinit femër. Pastaj këtu ndjenja me shfaq edhe të njeri. Do bëhon gjini moshkull me shfaq ndjenja të njeri ju, moshkull, edhe gjini femër me shfaq të ndjenja përmes femërës njeri. Edhe këtu pastaj ndodhë qërgullimi. Mirë do të kishte me qenë që me provu, me trajtu, tek ata që e trajtojnë sehrin, edhe largimin e sehrit, normal, përmes rrugëve të shariatit, edhe me provu. Nëse s'është kjo problemi, atër duhet me shiku mënyra tjera, që me e nxjerë prej kësaj situate këtë të rej, inshallahu i ruan të gjithë të rritë, sidomos të rritë edhe të rejat, e posaçërisht të rritë edhe të rejat e popullit tonë që më të vërtet po i servohen shumë elemente të cilat janë tepër të rrezikshme edhe tepër të këqija. Me përmosa te i për të rona po isha Allah i rrën. Amin, Allah në shguajt. Dhe shkojmë tuti, kishim një telefonat, por që si duke të është tërprejrë, mirë presim edhe më te adresimet janë të hapër a dashur miq, kështu që mund të në shkruani të në telefonani. Në ndërko, dhe që ndrojnë pak më gjatë në linjë, sepse ndonjë përgjegjat mund të jenë edhe më të gjata dhe ne në momentin e parë që mundemi të dojnë në kuadrojnë. Shkojmë tuti, thëta është e mundur me rokë epilepsia fëmin prej mësyshi. Më thonë drejtën, unë nuk kam shumë përvoj sa i përket trajtimit mësyshit edhe të sehrit. Mirë po, e di që edhe jam i bindun, se pejgamberi alejhi salatu selam thotë se syni njeriu e shtin në varr edhe devën e shtin në veksh, që i vjen se devja smuhu deri në qatë shkallë që duhet me prej, se s'vynë më për diçka tjetër. Po edhe njerit mund të mu i bo sebeb që me vdekje dhe pse vdekje pa caktim nuk ka, po mundet me thonë që syni i bohat sebeb. E për deri sa mundet me ndodh kjo, atëherë edhe epilepsia, edhe frika, edhe çojturit ose simptome tjera mundet me qenë për mësyshit. Kështu që me provu metodat e kurimit të mësyshit, metodat të cilat janë të lejume fetarisht. Po, përmes Kuranit, përmes lutjeve profetike e kështu më radhë. Po, shkojmë tutje. Thëtë, deshta të dinë nëse të vdes burin një gruas 68 vjetë, a e ka të drejten me dalë nga shtëpia, që thojnë nuk bën 4 muaj e një javë? Po, kjo është, më falni për reagimin, po, kjo është dispozitë shëriatike, dihet. Po, këtu të na e kanë shtërmu pak ma tepër. Edhe s'ka me dalë heqë, duhet mu vesh zi, duhet të vesh me nejtë më rëllë, duhet. Jo, qëllimi është që gjatë kësoj kohë po, do mënë femra, e shprej atë mërzinë dhe piklimin për burën. Edhe nuk delë prej shpis pa nevojë.
Mirë, po nëse ka nevoja. Për shembull, sot ka nona që i qojnë fëmijët në për shkolla, ka nona që duhet me dalë me bëu pazarët, ka nona po naqi që janë nëpër punë, nëse s'punon ajo, kush punon te shtëpia? E kështu që këto janë çështje të që lejohet me dalë, ama për ndryshe pa nevojë nuk lejohet me dalë. Hajde se po dalmi sot po shëtitemi, hajde dalë çati pak të shoh. Domthon çike është thjesht me e shpreh mërzin për ndarjen nga burri për shkak të vdekjes, që është po 4 muaj e 10 ditë. Po, vazhdojmë tutje. Pyetja radhës, thot, e jë martu, s'kom di qka është meri, s'kom lyp meher, jam e martu me që 9 vjetë, a mui me lyp meherin tash? Që tash lyp meher, po lyp me përmosat atëherëshit, ju me tashit. Për arsyu se ka ndryshu kriteri vlerësimit. Meheri është ajo që duhet burri mi adhon gruas kur martohen, e që konsideru, që kja ajo që po e thamë, konsiderohet gjithçka që ka vlerë në treg. Nëse e qetë në treg me shit, blehet. Domthonë, e këtu mundet mu llogaritë unaza e thjesht, unaza më e komplikuar, teknologjitë e ndryshme. Domthonë, thjesht gjithçka që ka vlerë në treg, mundet mu pranu për meher. Kështu që nuk prish punë edhe tash, jo nuk prish punë, po duhet me rregullu edhe tash këtë çështjen e meherit. Vetëm nëse gruaja hiq dorë, për shembull, thot meherin të cilin e kum kërku, ose meherin cilin kum posmë më dhon, fol të kofs po e du, ajo është e drejtë e saj, është pasunia e saj, bën me to çka dana. Por ndryshe, e saktoni në meher, parafërsisht domethënë i pyetni gratë që janë martu me meher, kështu sa ka qenë meheri edhe në mesatare e nxjerrni, pastaj caktohet meheri sipas asaj mesatare. Po, thot, çfarë mendon hoxha për një grua që pretendon të jetë në islam? Së për përmendi me emni, thot, që po del për fol gjëra që si kemi të gjuar më herë, ta është në hak. Nuk me di bashkë konkretisht për ka e ka fjallën. Mirë po, qëllimi jo nuk është mu morë me persona njën nga një. Qëllimi jo është me shpjegu fejen që shduhet, edhe me kuptu të vërtetën, pastaj gjithë shka që mbetet jashtë atë vërtetës, mbetet e kod dihet. Për shembull, ne i mësojmë njerëzit që mu fal 5 herë në ditë, e kanë obligim. Ai që thotë mu fal më shumë, obligim, ose ai që thotë më pak, e kanë obligim mu fal, domthonë dihet që është gabim. Ne i themi që njerëzit e kanë obligim zekatin, ai që thotë s'ka zekat, dihet që është gabim. Ne i themi që martesa duhet mu bëhet për hershme, ose s'duhet me ndërhyjë jeti i shkëputjes së kontratës martesës. Më të vërtetë është e çuditshme kjo punë. Duhet të marrni krahasim, nëse më lejon. Patjetër. Kur shesim edhe kur blejmë diçka, ti që shetë dhe blejnë, aja kishe lonë kontratën hapër. Me thonë, po ta blej që të telefon për dy javë tani ta këthejët. A ko kësi kontratën? Mon shitë blejrë, se në tjeshta dhe nuk lojmë kontratë hapër dhe nuk lojmë kontratë për kashme. Po kontrata e martesës që Allah Azzeli ka thonë, u akad në minku mi tha kanë galidha. Me thonë, ajo besa ma e forë që s'ka mundësi ndryshe mu lidhë ma forë se sa, akti martesur. E tash akti martesori për kashëm, ndërsa me shite dhe me blej senet thjeshta, senet rëndom të 15 tero, nuk po mujsh me i shite përkosisht, me thonë në po e blej që telefon, po mas dujave ta këthe japet. Sa të mbaroj po? Në të sebi du bajgare, unë qero, se jam të dhonë këtu me qero. Mon, mjeri është maj lartë, maj ingritun, edhe maj vlerësum prej Allahut, sësa mu dhonë me qero. Kështu që përderisa kontratat e thjeshta s'po pranoj kan afatizëm, atë kontrata martesore. Vallaj, më nuk e di. Më falni, po ç'menduri është me menu kështu. Nuk e di ç'e pranon, nuk e di ç'ish ka logjik njerëzore e cila është e ushqyer me mësime fetare dhe e pranon këto. Nuk e di. Unë për veti më vet se ç'ish ndodh kja, nuk di me tregu për arsye se s'kam koment për ta. Po, pyetja tjetër thotë, a mundeni më tregu se cilat aktivitete sportive për një femër janë të është e lejuar? Sportet të cilat janë të lejuar për moshku, janë të lejuar edhe për femra. Edhe nuk është problem, vetëm se femra duhet me pas parasysh që mos me ekspozu trupin para meshkujve, po mos me ekspozu edhe më tepër sa që është e lejuar edhe para femrave të tjera. Edhe qëllimi i sportit me qenë më tepër që i ndihmon edhe e forcon qoftë në krymjen e punëve të obligimeve të dunjas, po qoftë edhe në krymjen e obligimeve fetare. Për shembull, kur nuk kemi shumë kondicion ose jemi të lodhëm shpejt, edhe namazin nuk e bëjmë çu duhet. Mirë, nëse fillojmë të ushtrojmë ose të marrim me sport, me aktivitete, pastaj trupi i forcohet. Fiton kondicion edhe mujmi me zgjat namazin, edhe mujmi me qëndrun kamë dhe janim lezetin më shumë namazit. E që i bjen se sporti duhet më shfrytzu për çdo punë. Domthon, ose
për me i kry funksionet e tuna dhe punët e tuna të dynjas më mirë, ose punët e ahiretit edhe të fesë, vetëm se me pas kujdes të domthonë përzimja e gjinive, që mos më ushtru me një vend, sportet, ose mos më ekspozu trupin s'pako para burave të huj, po normal duke i përjashtu këtu sportet e dëmshme. Ajo ma banolja që gjithashtu edhe unë se kuptoj është, kur sot me forcë tentuhet me plasu tek njerëzit, po dhe të muslimanët, një lojt të buksit të qëroditun, edhe tek femrat. Nuk është be natyra e femrës mu gjakës atë me këshyrë me janë zirë sytë njën e tjetërës. Pësa është kjetë e moshkujtë edhe është shumë iritu se helimot e femrat. Mo bramoni ju këvë poshë një zëtë. Leni femrat në natyrin e vetë dhe leni femrat në të stilin e bukur e dëbut që ka kriju Allah zë u gjerë. Për arsye se kja është më të vërtet me deformu komplet koptimin e femrës. Ndërsa buksi, aja di, dhe mund që është i damshëm dhe slejot asë për bura, asë për mashkuj, po përdu më thonë që deri ku kemi më rinë që ekspozojnë sportin ku dy femra rrihen njona me tjetërën qasë i forme sa që thoti do më janë zirë sytë, më më vërë se njerëz jemi. Masa ne kjo si shkombi për ftyre femrës kur. A pa i të është? Pa tjetër. Plotësisht, ma da. Dhe jam një motër muslimane dhe kur pe veti burin të qëta posilet me dolavere, por rren, unë e kam pyetur se a ke fol me vlaun, tërem ka thënë është betuar që s'ka folur, ndërka që pastaj e ka argumentuar që ka folur, por është kapër për një detaj. Pra unë kam thënë që kam folur me telefon, por jo me mesazhe, kështu diçka. A lejohen pra këto manovrimet dhe a konsideron rrena? Këto probleme shkaktohen për disa interpretime të gabume të meseleve të fesë, qështjeve të fesë ose dhe hadithëve. Ka ardhë ai hadithi që lejohet rrena në tri raste, e njëni për këtyre raste është me rrejt gruën edhe ose gruja me rrejt burrin. Mirë po këto është për qëllim rrena e cila i kontribon forcimit të raporteve. Për shambull, ka mundësi gruja nuk është që e dënë shumë burrin, po thotu në ty du shumë të je maj mirin botë. Dëmonë që kjo është ajo rrena e lejume që i kontribon forcimit të raporteve edhe largimit të problemeve. Mirë po përdorimi, sidomos i besë, më ubetu për kështu dëllavere, Allah azzele thotë, vëllate gjallu Allah, urtatën le imanikum. Më se bani Allah azzele gjellë qash thjesht, që për gjithë shka më ubetu, vëllohi kesh, vëllohi s'kesh, vëllohi posh, vëllohi s'posh. Kumet pastaj rëndësia e Allahu të kënjeri, kur banë bej për një gotë, për një dishka thjesht. Mirë po për me vërtëtu, ose për me gjyku se më të vërtet ai ban dallavera apo nuk ban dallavera, normal që këtu janë pastaj çështje të cilat nuk ka mundësi me i do edhe me i kput pa i dëgjuar dy palët. Ama në esencë, mos i këshillë përgjithshme është që nuk duhet me përdor kësi manovra bashkërt me zëti. Rrënën e vetme që ju lejohet bashkërt me zëti është e përmendë edhe një herë, me çdo rrënë e cila çdo rrënë, domethënë pse nuk është bashkërrënë e kollume, domthonë e pastër 100%, mirë po çdo gënjeshtër e cila i kontribon forcimit të raporteve burrë dhe grua ose i kontribon largimit të problemeve dhe telashe që i kanë zëjtë. E qartë. Atëherë me kaq edhe pa përmbyllim, o xhindror, Allah shpërbleft për mundin, kohën dhe trajtimin pashtë. Amin. Allah shpërbleft të juve. Allah shpërbleft gjithë ata që na përcëllën për kohën që e ndon me neve. Allah i nderoft edhe i shpërbleft edhe këtë botën në botën tjetër. Amin. Dashur miq, ishte kjo emisioni sonte. Ju falenderoj që gjatë kohë të ndanit dhe të na përcjellnit. Bash përbleft po ashtu, falenderojmë edhe butikun Dion i cili edhe sonte u përgatitës për dukjen time. Ne më kaq pa përmbyllim, duke shpresuar që kaluar çast të këndshme dhe të dobishme. Deri në takimin e radhës, mirëmbëjtje. Natën e mirë dhe selam aleikum.